telespektator dhe ju miq të Top Channel, ja kur I takohemi përsëri bashkë në Portokalli. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Një përshëndetje edhe nga unë Agronllakaj, mirë se keni ardhur dashur miq. 7 vjet Portokalli, në skenë dhe në ekran. Natyrisht, siç e shikoni, lindi nevoja për ndryshim dhe ne kemi ardhur ndryshe. Po sigurisht çdo sezon kemi ardhur ndryshe, Goni, duhet ta pranojmë. Jo, ke gabim. Ne vërtet ndryshojmë në çdo sezon, por ishte koha dhe momenti I ndryshimit të madh të dashur miq. Sepse ju ftoj zonja zotrinj këtu në sallë dhe ju që na ndiqni nëpërmjet ekranit 4, 5, 6, 7, 8 milion shqiptar që jeni në 4, 5, 6, 7, 8, 9 shtetet të huaja, të merrni pjesë në emocionin më të madh mediatik. Sot në përurimin e televizionit më të ri, më të fuqishëm dhe më të pavarur, Portokalli Channel! Tani do thoni ju, po mirë, mor, por ç'ne dhe ju televizion? Përse të dashur miq? Vendi ynë. Jepi vendi I vetëm në botë që kemi kaq pak lokale, klube, kafene, restorante. Kaq pak lavazho. Që kemi kaq pak universitete private. Që kemi kaq pak televizione. Dhe nevoja dhe zëri na tha, bëni ju një televizion për këtë popull se gjuna. Dhe ne e bëm për ju. Dhe ky është një nga drejtuesit kryesor të këtij televizioni, Agronllakaj. Ta merr mendja, po pse si kujton ti? Po? Agronllakaj dhe në krahun tim përsëri do jetë ajo. Ami, Amardatoska, po edhe kjo ka ardhur ndryshe, me emër Mamaqi kësaj radhe. Por kuptohet, jo vetëm stafi teknik, gazetarët, personeli I ri që kemi marrë për televizion të fuqishëm, po zëri që do të rrokasë më tepër jeni ju, populli. Se do vini ju për hallet tuaj, do të rrokisin televizionin ton. Se sot popullit nuk ja zgjidh hallet as gjykata, as policia, as ligji, por televizioni dhe maliqi. Ta gëzojmë pra televizionin tonë, dashur miq, Portokalli Channel, do të jetë në vazhdim. Unë ju premtoj të dashur miq se investimi jonës do shkojë kot. Shumë shpejt ne do jemi një nga televizionet, më fal, televizioni më I pasur në Shqipëri. Jo vetëm me programe, por edhe me para. Do bëjmë para. Këtë nuk e kuptoj. Ose s'folën fare se edhe kam drejt pas. Sa I do rrogën muajti? Më mirë se I sqarojmë këto biseda. 10.000 euro Amerike, 10.000 të drejt. Po, do të gjehen gjithë të para. Do të shpjegosh një gjë? Vetëm këtë nuk kuptoj unë, mirë televizion. Po s'ka pse edhe për popullin s'është enik. Ja, shpjegoj unë. Fillojmë televizionin në lajme direkt. Kush është në pushtet? Berisha. Kanë para ata. Ne. Po tani nuk durojnë ata. Tak Berisha. Alo. Agro, ç'a problemi keni? Po pse na godisni? Apo doni të pengoni liberalizimin e vizave? Të lutem, kemi detyral të pasur dhe të pavarur. Në rregull, kam dërguar një kafe. Pa vjen valigjat e televizioni. Një vogël kështu. E kupton apo jo? Vogël, 4 orë. Në rregull, e morëm ne nga këta. E morëm. Po pse këtu dorim ne? I hym bashkisë, apo si kanë hyrë këta? Ata kërkojnë lepurin, ne kërkojnë marushën. Ku e kam fshehur? Bababate. Të pas nesërmen vjen një baule të televizioni. Mereni, kështu që ne as me qeverin, as me bashkin. Jemi televizioni pavarur. Të pëlqeu pasuria? Të pëlqeu shumë. Po ama, jemi profesionistë mbi gjitha. Jemi profesionistë dhe unë për shkak të profesionit e thash. Meritojmë që të jemi në televizion që dhurojmë buzëqeshje, të qeshura, po të qeshurat nuk vinë pa u testuar. Patjetër me sondazhe, me fakte. Patjetër. Të gjitha bëjnë me sondazhe. Edhe unë nuk them që ne jemi televizioni fuqishëm, të bëjmë telefonata tani në këto momente. Të rastësishme fare telefonata. Me një telefonata me telespektatorin ton, çfarë shikojnë në këto momente? Atëherë, alo, telefonata e parë. Alo, mirëmbrëma. Ju çfarë po shikoni në këto momente zonjë? Portokalli Channel. Po na shikojnë neve. Ua! Teleshikuesja e parë po na shikojnë. Pra, atëherë po. Ju lutem, alo? Që nga një djalosh, ju çfarë po shikoni në këto momente në shtëpinë tuaj? Portokalli Channel! Ua! Po na shikojnë neve! Po, alo, zotri, ju çfarë po shikoni? Po flegjum. Po na shikojnë neve! Të gjithë po na shikojnë. E kupton, Ami, në 84 telefonata, 120 shikojnë Portokalli Channel! Shumë mediatik, I pa diskutueshëm fare. Po pula qa do këtu me pula? Nuk e që parë për këtë. Të arrisja ma zgjellë këti vete. Na! Qa bë këtu pulari, më vla? Qa bëjt me televizion I rikë? Po di unë qa shkëm? Po marrë vesh. Mos.
Lopa, mirë se erdhe. Urime për televizionin. Faleminderit, deri të E po të ta fusi dhe Lopa mos japi dorën. Faleminderit që ishin e. Faleminderit. Më pëlqeu kjo Lopa. Do t'jetë lopere, se e vura re që ishte shumë të mëdha. Edhe kafshët janë të gëzuar, e kanë kuptuar.